para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Këngëtarja e njohur Beatrix Ramosaj ka bërë një postim në rrjetet sociale ku tallet me gafën që bëri gjatë qëndrimit të saj në shtëpinë të famshme në Shqipëri. Në rrjetet sociale ajo tallet për një frazë të pakuptimit ku tha: "Si i thon bukur në shqip?" Nuk dihet nëse në këtë postim e ka bërë për të treguar se e ka marrë malli për kohën ku ishte brenda shtëpisë dhe nisi romancën me Donald Veshajn apo ishte thjesht një rastësi. Pasi ka dalë nga shtëpia dhe ka parë gafën e saj, Ramosa ka qeshur edhe vetëm atë që kishte thënë. Së fundmi ajo bëri të njëjtën gjë kur publikoi një video në rrjetin social TikTok, duke treguar reagimin e saj pasi dëgjon frazën e famshme. Ajo e nis videon duke përsëritur fjalët e njëjta që kishte thënë në dhomën e rrëfimit, ku në një moment nuk i kujtoheshin fjalët dhe kishte përfunduar duke thënë: "Ç'është thuhet bukur në shqip?"